A jena gati? Hajde. Na i s'kum këcy veç. Mrapa meje është shtëpia e Amir Rahmanit në Napolit. Ta ka pas për atyne që të kanë keshë, se të kanë bullizu, se ti poshtëron, ose qa po doket vetja, dhe. Loja me Maqedoninë, Amir Rahmani jo s'po don, jo s'po don, Goran Pandevit njëjtën kohë, U kon edhe po ashtu edhe ai i izolum, mirëpo e gjeti mënyrën me ardhë me i nimu Maqedonisë. Grazie. Hello Giovanni. Kjo po duket pak, po po duket e shijshme. Edhe nuk ekziston më me nice. Do me thonë titulli i parë mas 30 vjetëve. Që kjo ka lëzë shumë, se të bëjnë që to, me dhe që ka po du me thonë. Kush është lojtari ma i mirë për ty, kënë e ke pas idhull tu rrit? Ti ke pas... Am të gjithë mua jo? Po, që këto. Kjo buzëqeshja e fshehur. Amo jogi te joti ke ma i pucet. S'paske investu për meq. Çfarë vlere jena tu këqyrë qëtu të atleteve? Me njëherë do me bo kë me reach po, audiencën. S'kom pas qef me lu futboll, kështu në ekip, s'm ka pëlqy. Sa shumë të ka ndryshu jeta prej transferimit Napoli, Amir?